16 vite, Interex në Kosovë, vetëm nesër e diel, mish i bluar kilogrami 2,99 €, vish lepule kilogrami 69 €, sup magi 19 €, bir peja kanace 39 €, petit bureto budget 59 €, qaj kamomili 9 €, vetëm nesër, shampon palmoliv 69 €, detergent top budget 1 L 49 €, varëse për roba 6 cop 65 €, tigan graniti 24 cm 3,49 €, papuqe për meshkuj ose fëmijë 90 €, jakne për meshkuj 9 €99. Interex, ekstra lirë.